Është na e bajqin sa e ftoj me duartrokitje. Hajde na ta kam këtu të ditë. Hajde. Mirëmbrëma, mirë se erdhe na. Mirëmbrëma. Faleminderit shumë që erdhe. Si? Respekt, faleminderit shumë. Mirëmbrëma e mirë se erdhe. A u lodha i Jo, mi mirë shumë, u lodha ti. Po qef me taku ty live. Faleminderit shumë, mirë. A pi fus Edhe për ty që ashtu jam. Apo ule që të mes. Po. He këtu. E, o na, çfarë po bëjmë kështu burra, ti ke kush ta thirrin telefon më herët? Po mora vesh që orë për Finlandës, ky zotnia knena edhe po ta qem A ti e ke thirra? Po. Po të, a si e femër, a? Jo, moshkull jam. Dhe që me këta nuk jam adhuru si tina, jam i këtina. Po? Po ti a thua jam i Albinit? Jo. Mos thuj adhurus, simpatizus. Simpatizus. Se adhurus e veç për E, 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 po veç pak, jo veç pak, veç pak, ta, ta kjarësojna. Një numër që na thirrin telefon, a ti ja? Po, unë jam vetë jam aj. Në aeroport, në aeroport e mora vesh. Qysh e bëjshe zonën këtu? Qyre të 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 Po. Folin me mashka e se ti me ka folin. Se këta je vetë. Kur këse ja këthe ke ani për masi. E, e, veç pak, e lëshe regjia diçka s'di çka bo, e. Lluk po shkon. A ti, e, a ti ke ma herët që thua? Po. Po, unë e kesh bisedua me këtë zotni këndenaj. Çka? E që shi thëshë Edhe, edhe lanëm një takim për nesra, po se dita... Po i zemër që jam... Se dita lanëm me Podujeva në Mitrovic ta shte. Në Prishtinë, tha e. Urna? Mitrovic. Ama nga të bjen Mitrovica në Podujevë. Jo. Valla, jo, Mitrovica është manat. E që i thëshë ne, o i zemër. Ku na ke mashtru, bre? Po ti, a je po burrë? Këta shpejt i hojnë foret. A je burrë? Ja dha numrin e A je burra Po edhe ma dha, jo burr jam, po ma dha numrin. Jo, ma këta me burra shkujnë. Ja, mo. Po është ta ja, ja. Mos e shoh punë kur fell. Se nuk bën se e që thejën e kuq. E, ma vjen. Ja, ma A menua që o femër a ju? Vallai, unë që tash me gjithë ato që tash pje dia pore jo në emër femrës unë me gjithë ato që Apo beson që o kjo ajo? Apo beson që o konë që kjo ajo? A? Jo, po besoj. Po hajtë fët thuj për najnë për diçka se s'po beson? Po është zotin a se dita, a? Jo, vallaj se dita. Pa pendje që të zotë që ta shte? Që ta, që të zotë jenë gjerë dhe që i këmë thirë në telefon. Jo, që kësë të ka thirë, po të ka thirë zo femnës ke. Jo, po zo femnës, po ti. Jo, të ka thirë e loqka. Që kësë ka thirë në telefon. Po s'kisha thonë më gucë bas me ranë viktime rane. Po në sroshën e ku? Jo, re e viktim valla se e le terminin me dal. Po, po si tha ajo, tha, po, pasha, jo dhe numrin e telefonit e ku marrë, nesra ku me thirrun atë zotnin me dal. Në rregull është. Kush është ai zotnia? Pim kofe. A? Pim kofe. A pet? Bab jo kishte të rejk Jo, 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 që më thonë, po në si bje pishmon. Po si pishmon. Po ne, po si alim që na i pora, por se ka orë për Finlandës. Na është api kofe, na është api çka duhesh. S'o interesant ajo në për atë punë. S'prish puna e sendi atë që. Faleminderit shumë. Edhe për ti e shumë. Çfarë gjyre ka maicën? E, unë ajem. Urna. Ti punon me shlipa, me kështu, do më Po, me autobord e kam të mija, ti kam. Po, a, cila po. firmë je? Autobord janë Naimi. Autobord janë Naimi, këtu e ki afër në duke. Sllatin të rreth aeroportit. Sllatin të aeroportit, kush të ka nevojë, në herë për më të bojt. Që shka thonë e kjerë, shka për po. Po, po. Po, atëherë unë lajmëru mu në telefon që po vjen baci, e baci me dhe dhe dola në emision. E bosh zotit që shja bëjsha oj zemër. A shkrujte numrin që tha? Po, po e kom shkrujt. Maicën sa ngjyre ka? Kuqe zi. Ajo të kuqe. Ja, ja, të kuqe ka. Çka ti me thonë basit me din, si femër, si s'po besan, alo që jeti? Jo, bre, po besan që Jo, jo, që tash po besoj, 100%. E mos bir viktim, se po. ju të Albinit shpejt bini viktim. O, jo, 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 no. Pasha zotin po. Pasha zotin kur? Pasha zotin po. Pse mëre? Pse po? Me çka? A, me tona senet. Ja, po, aj... Baza me di, më pasir kjo më pas kom Finland, kë, se ju kjo. Më pasir kë, a kështë menu që jo femra? Ju pasha rizën e zotit në mënyrë të garantume. O s'ke ti se një mjerë, këtë në zërë Po me gjitha ato që... Po pse bre najmë se lepshe po? Me gjitha ato që thash... Jo bre se më vike ke so hargju që kanë zirë biletën në nordë. Jo që me thonë po une veç nisa me të vetë, po ishim këtu në media se nisa me të vetë me honë. Ku më numri ti? Po ma më numri ti? Po ti s'pyet që mas pare, pra ku e morë numrin? Po, po, pak, po, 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 që shtire ti këtu? A? Që shtire ti këtu? Po, në aeroport e mora numrin. Po ne, në tranove pura, unë me nëva që femën e. Hello, Tash, Ti e që më Na koka që se s'foli me muse. Unë e kisha, unë e kisha telefonin, edhe posh. Se shtush mashtrimi. Basa ma lesh, ruj se më thirë dhe ty. Ja, mu ja. Vallahi, mo, pa thonë, se unë e... As kisha fol bile. Naj veç. Me femna tuja s'foli. Po veç ruj se Te dul aty, aty në bar ku pitum, një nunë se i kish thonë një djalit thirrma qata që kur shkua po më ju. Jam tha reja e Vesel Bojnikit. E ku pas jaran 70 vjet u kom, 2 vjet në që ky u kom, ka dekaj. E tha i na dal Basim Alish këtu këtu, edhe na i dha ka i kafe me Salihin. Po dorën nuk ja dham. Po edhe nuk foli fort. Kum tha reja ati, ju në konë kum nejtë, ta fola. A unë s'kisha fol. Po më të pason për naj veç, a naj sen? Vëllai se dini fem, ja, ja, ja. E, më të pason për naj veç. Albin Kurtit janë qështu bashkë E, na e. Ne femën m'ja dhonë, një shkinë m'ja dhonë, ta bohën me Albin Kurtin. Maliq. E shesin atë dhe. Maliq. Po leve Deshta, po, Maliq. A po vle me t'fol? Po, Na jem në demokraci, Maliq. Na Jo, jemi- flasim me gjithë kënë, a ju, ju s'kni fol me kërkon, ju s'doni jo, veç, jo, jo, fal, fikirik vetën. E vetën nuk Fal, shkon është. Jo jeni komunizëm diktatorial. Jo, e, jo, ku Se, komunizëm Albini që na? thot veç unë Jo, shka Maliq, Bacet jo, jo, Maliq, jo. a kemi thonë Maliq, me sen për veç? Nuk po flasim veç me të mundë. Albini shka thot unë edhe fon. Ty? Po kungi mi ujë nuk shkon gjithë. Vallohi gjithë po Vallohi. na e, ju. a pi pajtën e burë me zotë femës, a sha po thu? Po s'po di këta s'po lënë as me fol. Ky tash o habit krejt o hutu tash ti kanë për pështjell sanet Po krejt. ky ka me të femna. Po dhe po që Po shku e ke habit vëllai. Po dhe po që ato po Po thon. se gjynap vjen vëllai. Pa e E, ka gjynap. e çka kemi e thonë për fund na e mesa? Për fund mu pajtu s'keni çka me bo tash ti Me kon? A me puthoj zemër? me Hashimin. Me, me kon? Me Hashimin. Po në të pajtuam Ne, jemi. ma mund është me e thonë kështu në Unë e po. Me e thonë që ne po- po thoj zemër, a nëse. Jo, përse ja që i ndjenjat ja që i Më këtina kelon, tane. më kelon pa tekst, veç A më kelon pa fjet a pa tekst Jo, tash pa ti? tekst më kelon. se Edhe veç- pa fjet. Hej, a di çka deshta me thonë? Urna. Me gjithë ato që nuk u kujtova shumë se kur e thirë, kur e thirë Sadrin, në telefon Sadri thirë, Jo, jo, në telefon tonë ka A është me thirrë. dhja se aty, tani unë e Po tham, ti s'ma "A, hope ma gomu." telefonin. Ha? Ti s'ma hope telefonin. Po në nuk, po, më- jo, se po tha me vetë. Po se po të tane i thirra policin me dha numrin e Sadris, se dita që jeni emision. A, jo, ti më numër Sadri se ke pos ma herët, po me gjithë ato që mua nuk ma, mua nuk, nuk, nuk ma rrëfdhaj. Mos gabon na e me thirë mo vetë ku të më Jo nesra ku më shku në Mitrovic me api një kafe. Kur ta do zemra jute. O, sa. Po, Ani po, bukurush, ai, ani. tash. Ani bukurush. Pasha zoti, po. Po. Hej, ju falenderoj shumë që jeni konë sonte. Për fund, Faleminderit shumë. Edhe kam ty një të surprizë, përshëndesim faleminderit shumë. A ki Që gjithë na ke fjalë me thirrë thonë diçka për për emisionin emision. Ja, tonë? kur që jeni të mrekullueshëm. Sadri, Shumë faleminderit shumë Po për ti. shqiptar për para, ka marrë grua dhe serbe. Edhe e ka mashtrue. Kë shyqyr, nuk i lypi para me thonë kthe me Hashimin, se ke, ke ky plaki të u kthy edhe Vallai kish marrë pare. Vallai që të Nuk posh po e më ke kthy punë për femna, o? O Maliq. O Mehdi. O Maliq. Me pa fitue, Pse unë me, e s'fola me pa me fitue Hashimi votat, s'ka pas nevojë me më hunë këtheu hi se isha kthye vetën. Ja, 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 te Hashimi, unë e te sa si jam. Hashimi mos ka. Na, Hey. na, na të Albin Kurtit, na, na kthehem me ata gjenë që do me punue. E me ata që do me punue, na me, me ta nuk bashkëpunojmë. Ej, babjak. Edhe falni me.